Me gjithë rrugën e mbuluar me ujë zjarr fiksit mundën të izolonin flakët e zjarrit në banesën e katit të parë të një pallati në Torovic të Lezhës, tek ish kampi të burgosurve. Dëmet materiale ishin të mëdha, por fatmirësisht jo në njerëz. Ashtu dhe flakët shkaku i të cilave mbetet i panjohur, nuk u përhapën në shtëpitë e tjera. Për të hyrë në banesën e familjes Pietri në Kagarrisht të Lezhës, duhet të përdorësh çizme. Niveli ujit në obor është rreth 20 cm, ndërsa me përmirësimin e situatës, ka nisur të dalin në padë me të shkaktuara. Në Lezhë rreshtje të ndërprenë, por 2350 hektar tokë bujqësore janë të mbuluara nga uji dhe në pak shtëpi ka prezencë të tij. Më ranë i 30 cm kem pas. Sa me kundra bufi me gjona, normal. Në shtëpi, në katër anë të shtëpis, uji. Jo si mjetë, po tash 20 vjet është i kje punë. Sa hebi e shi, me shumic ujt himen. Po pse ndodh kjo po? Pse ndodh se ka herë, në tje para porc, ashtë kënë kanali prej të kisha, edhe për me kulua, me partin e punës. Tash, u bon shpinë e reja, gjithë kusha, vli e shpi i manel, dhe në mbet me nuk. Në shkollën në vjeqare në Tereza në qytet, nxënësit kapen pas kangjëllave pasi rruga është mbushur me ujë. Një pjesë e rrugës së Torovicës që lidhet me fshatra është e pakalueshme për mjetet e vogla. Probleme paraqiten në segmentin blinis superstradën Lezhë-Shkodër. Lumi i drinë është në kuotën e 1.30 metrave nga 2.0 metër kuotë kritike, kurse në gjadër uji është akoma në nivelet të larta. Po në këtë qark, në fshatin Raja e Zezë të Mirëditës, ka rëshqitje toke dhe një banesë dukatshe rrezikon shembjen. Në qarkun e Shkodrës, 1130 hektar tokë është e përmbytur dhe rruga Obotit në Ulqësirë kalohet vetëm me mjetet e ushtrisë. Aktualisht janë 7 familje të evakuara dhe 24 persona ndodhen në konvikta.